Së fundmi Banka Botërore ka deklaruar dhe ka prezantuar një sër raportesh sektoriale për sa i përket dëmit nga kriza që ka shkaktuar, humanitare globale, që ka shkaktuar COVID-19. Është fokusuar kryesisht në dëmet, goditjet ekonomike në sektor, por edhe në thellimin e mundshëm të varfërisë në rajon. Përpara se të kalojmë tek shifrat konkrete dhe interpretimi statistikor i tyre, ky raport nuk është një raport i situatës tradicionale ekonomike dhe jetësurisë tradicionale ekonomike të Ballkanit Perëndimor apo të Shqipërisë për sa na intereson ne, por është vetëm një fotografim i dëmeve të mundshme momentale nga COVID-19. Çdo aktor politik apo i çdo fushë tjetër që e trajton ndryshe, ose është jo profesional, ose është i qëllimt për të disinformuar, këtë vendim le ta marrë me veten. Çfarë thot raporti? Raporti i referohet para krizës Ballkanit Perëndimor dhe thekson që punësimi në Ballkanin Perëndimor arriti nivelin më të lartë historik në vitin 2019 me 45.6% për grup moshat 15 vjeç e sipër. Çfarë tha për Shqipërinë? Gjatë 2 viteve të fundit, rritja e pagës minimale e ka rritur pagën mesatare mbi 12% në rajon, Shqipëria renditet me 18% rritje. Çfarë tha tjetër për Shqipërinë raporti? Shkalla e papunësisë ka rënë në nivele të ulta rekord në Ballkanin Perëndimor. Në Shqipëri arriti një nivel të ri të ulët për 11.5%. Por çfarë paralajmëron Banka Botërore? E theksoj jo pa qëllim paralajmërim, sepse çdo paralajmërim i jepet qeverive të rajonit për të marrë masat e duhura nëpërmjet reformave, qoftë në sektorin social, qoftë në sektorët e tjerë, për të parandaluar rizhytje në varfëri si ajo e vitit 2012. Çfarë thot konkretisht Banka Botërore? Sipas simulimeve të kryera për këtë shënim, vlerësohet se shkalla e varfërisë në Shqipëri mund të rritet me 4 deri në 8 pikë përqindje. Mund të rritet duke shkuar në rreth 40% në skenarin e parë. Skenari i dytë, që mund të ishte më i keq, mund të shkonte te 44% dhe ajo që paralajmëron Banka Botërore i referohet vitit 2012. Pra, sipas skenarit të parë, thot Banka Botërore, varfëria do të mund të arrinte në nivelin e vitit 2012, ku është lugina më e thellë e varfërisë. Dhe dua të kujtoj qytetarët, pavarësisht vështirësisë që ndodhemi, që diferenca midis 2012-s dhe ditës së sotme është atëherën nuk kishte krizë, atëherën kishte keq menaxhim të një qeverie të atëhershme që e zhyti vendin në varfërinë më të madhe historike që pas 96-97-s që sërish pronësinë e kanë vetë. Ne sigurisht që jemi të alertuar, jemi të përgatitur dhe ndërkohë shumë shpejt do të prezantojmë planin ton të ringritjes ekonomike. Siç e theksova, diferenca ka të bëjë midis 2012-s dhe 2020-s. Ne kemi 2 goditje të rënda në ekonomi, goditja nga tërmeti në fund të vitit 2019 dhe goditja globale, që nuk goditi vetëm Shqipërinë, goditi gjithë rajonin, gjithë globin, që nga shteti më i fuqishëm në botë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kanë mbi 40 milion kërkesa pagese papunësie sot, dhe një vendi me ekonomi të brisht, si është Shqipëria apo gjithë rajoni, që gjithsesi ka qenë në gjendje si qeveri të ndërhyjë me ato paketa të rëndësishme të cilat
në finale kanë mundur të bëjnë ato që u nisën të bënin, të ruajnë nivelin e të ardhurës për ato shtresa të goditura më rënd nga COVID-19, që nga fasonët, që nga call center, që nga shërbimet, që nga i gjithë biznesi i vogël. Rëndom dilet në bizneset e vogla. Ne, në paketën e parë dhe në paketën e dytë, i shërbyem me pagë minimale dhe me pagesë 400.000 lekë të vjetra, gjithë punonjësve të biznesit të vogël, të gjithë punonjësve të biznesit të vogël. Paketa e parë e kombinuar me paketën e dytë i ka shërbyer gjithë biznesit të vogël. Dhe hoqëm taksën e biznesit, tatim fitimin e biznesit të vogël, për të gjitha bizneset deri në 14 milion lekë xhiro në vit, dhe i shtym tatim fitimin për të gjithë bizneset e tjera në afate të ndryshme deri në vjesht dhe deri në fund të vitit. Disa shifra për të treguar se si kanë funksionuar paketat. Nga paketa e parë kanë përfituar 64.919 punonjës ose të individ qytetar që janë të vetë punësuar ose të punësuar në biznesin e vogël, kanë marrë pagesën e parë dhe pagesën e dytë dhe së shpejti marrin edhe pagesën e tretë. Kanë marrë pagesën e paketës së dytë 111.898 punonjës në 34.850 subjekte me një fond rreth 4.5 miliard dhe deri në fund të procesit, që është diku tek mesi i qershorit, do të kenë përfituar 179 të punësuar ose të papunë që janë klasifikuar dhe janë vlerësuar si përfitues të paketave. Dhe një informacion plus, garancia sovrane, janë 628.000 aplikime për instrumentin e parë të garancisë sovrane, janë miratuar deri më sot 309 me një vlerë gati 40 milion dollar dhe do të vazhdoj. Ndërkohë, garancia e dytë sapo ka nisur, pra me ditë është, dhe janë që tani disa dhjetra aplikime në 12 banka. Para se ta mbyll, theksoj që e gjithë përpjekja jonë dhe plani jonë ekonomik nuk do të siguroj thjesht dhe vetëm që ne mos të kthehemi tek 2012, por do të garantoj me reforma, investime publike dhe me politika financiare ekonomike të suksesshme që të konvergohemi me rritjen e para krizës në krye të 2 apo 3 viteve dhe jo ashtu siç parashikojnë dhe institucionet ndërkombëtare në krye të 5 viteve. Faleminderit.